Ej njerëz, qa ka? Jo Magoni, edhe sot keni me pa një trik tjetër me shpjegim. Këtë trik, shumë njerëz ma kanë sugjeru, edhe sot po du me bo shpjegimin e sajna. Emrin e ka "Letrat e kurdisura", edhe sot keni me pa shpjegimin e sajna. Mas parë një këshirë me performancën, edhe mas ne kthejmë këto për shpjegim. Nëse sot e që të dhini rrën që ne mos ka në një randike, që kanë, fund kemi po të vetë. Ama merë për zini. Mos i përziqë që shumë se po tajtë. Ama, që, që i ki përziqë është ta shikon, zgjodhe një letër. Që, edhe ka dhe Edhe, qëtash në merë këta edhe të një tri vende. Që e tuve në tri vende. Edhe tash më, që të letër për mi cilën zotu. Për mi cilën zotu. Qatë. Okej? Me unë madre. Edhe ti i ki prej një dashtë, po kupton? Edhe që tash për të të tu bashkë. I ki prej, unë s'muna me një cila, se ti ki prej edhe pres ma të një kanë të një që i letra të mija, kupton? Se bon, ma unë do të që i letra. Në, i marrë që tash letra të qesë, këto, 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 më kupton, krejt, një këtu. Edhe tash, që tash letra jote është krejt e radhitin që me dalë mojë. Dale, ja, letra është. S'është atë. Jo, edhe që është, është e radhitin ta më me dalë letra jote. Për shembull, P, I, K, A, D, E, a është pika dhe një? Jo. Më do nasë për kështë. Hajde, jo, që tash të merë, këtu po është të kurtizme. Për letrën tone. Cila është letra jote? Letra, po, 7. Ja, ma. Ama që është, A, D, E, I, K, A, Triku, "Letra e kurdisur", është një trik shumë i lehtë. Edhe te ky trik shumë njerëz ma kanë sugjeru, kështu që po e bëj shpjegimin e sajna. Ky trik bazohet te një princip i vjetër në magji. Ose edhe besoj që këtë princip e dini, se e kum tregu ma përpara te pujësi, edhe ajo është letra çelës. Edhe këtu përdoret letra çelës e fundit, në këtë rast xhokeri. Edhe ju e mani në mend letrën e fundit. I thoni spektatorit me në përzi letrat, ata i përzin letrat derisa janë të kënaqur. Kur janë të kënaqur me përzimje, ju veç i këqyrni cila është letra e fundit, Gjanari Teterin. Kur e shihni, ju mundeni me pa kështu, veç e bëni kështu edhe e shihni cila është letra e fundit. Gjanari Teterin. Edhe masnej, okej, zgjedhni një letër cilën do, dhe ata e zgjedhin një. Këtë rast është krali Teteli. Mreti. Edhe ata e shkej këshyrin. Kur janë të këshyrë thuni, okej, merre tubën edhe ndajnë tri vena të barabarta. Edhe ata e marrin edhe ndajnë në tri vena të barabarta. Sa do, s'ka lidhje edhe sa e ndajnë. Edhe ju doni me majtë mend se në cilën tubë është këtë letra e çelës. Është këtë, majtas. Edhe këtu ata e shohin letrën edhe kur e shohin i thuni, ok, merre letrën edhe qëte një përmi njënës prej këtyre tubave. Ata mundën me qitë këtu, këtu edhe këtu. Pe lujna në rastin që e qëtë këtu në mes. Nëse e qëtë këtu në mes, ju krejt që ka bëni është i merrni këto letra edhe i qëtni përmi. Që po e bën që letra çelës me kon përmi letrës spektatorit. Ama, nëse spektatori e qet letrën e vet përmi letër, përmi tubës që e ka letrën çelës, ju thuni ok, e merrni. Edhe preni, merreni preni tubën, kur e pren, e bën prapë se prapë letrën çelës më konë për mi. Për ata që e kam pa trikën e Xhemil, më në fakt, për ata që e kam pa trikën pulsi, e kanë ma të lehtë ma të lehtë me kuptu këta. Kështu që, që edhe një herë shpejt, nëse ata e qesin këtu, okej, nëse këta e që, ata e qesin këtu, ju veç i merrni këta edhe qeni për mi. Këtu ose këtu, a nëse e qesin për mi tubës që e ka letrën çelës, atëherë ju veç e preni. Edhe ata e merrni, e marrni, e preni edhe ju thënë qeni tjerat për mi, edhe këta tjerat për mi. Edhe prej spektatori menon që tash letra veç se ka hup. Letra ka hup, mos mundën me gjetë kërkush. Ama në fakt, Krali Detelin është nën xhanarin që është letra çelës. Edhe jo mas një që thuni, i thëni, ok, që tash krejt tubën, ko me bo do tuba që të pa lidhe. Edhe jo i merrni, i bëni do tuba që të pa lidhe. S'ka lidhe sa, i bëni 10, 15 copa, edhe veç shkoni që të thu se jeni ka bëni diçka pa lidhe. Pastaj i shkoni edhe këtë, ju vetë keni me pa se a është afër me mrite letra e spektatorit. Edhe mas një qëto, kur mërini ka fundi, jo e dini që dikon qëto është letra e spektatorit, kështu që keni me shku ma kadale. Pak ma kadale shkoni. Edhe dikur, keni me mrite xhanari detelin. Edhe që ku është? Si del xhanari detelin, jo doni me pas një par refleksit shpejt, që me ndru tubën, mas me dalë të e reja. Se tash kur delni të e reja, del letra e spektatorit, që është krali detelin. Edhe masanej, ju veç shkoni, ok, mrini të xhanar, si mrini të xhanar, me njerë, tuf, tuf, si mrini të letra e çelës, shkoni të tjetra, edhe masanej qelni edhe do letra për mi, masanej janë nësni, i lexoni kështu, K, kur i dëni do, janë nësni, e gërmëzoni, e thuni shkron për shkron letrën, këtë rast, K, R, A, L, E, nëse ju harxhohet, të merrni një tub pa lidhje dhe thoni T E T E L I N, që tamam del. Edhe, masi që kryet këtë, i e merrni. Tubën që ka letrat e radhi, po menoj e, g, e shkron për shkron, e qelni për mi letrës që është letra e spektatorit. Edhe mas një për këto tjera, s'ka lidhje qyshe. Edhe i qëtë një këta. Që tash qysh është, tash është e, tuba krejt e radhit, është e, e kurdisur, për që ato dhe i ka me emrin, letrat e kurdisura. Tash K, R, A, L, I, D, E, T, E, L, I, N. Edhe këto e keni Kralin Detelin. Nëse i përcjellni çdo hapa, atëherë ju këto, e mase këto përdorni pak atë ato për me rrit trikun. Menojnë ata që ke gabu diçka kështu që i thu, letra jote është e para. Është çka? Që i ka zemër. A është që i ka zemër? Ata thonë, jo, nuk është. Aha. Ha, e di që tash letrat e tua janë kurdis që tash krejt edhe del letra jote. Për shembull, letra jote është pika flet. P, I, K edhe që të mërini. O, pika flet? Ta thonë jo. Ta thonë jo, bre. E, ama, cila u kon letra jote? Krali Detelin. Ok. K, R, A, L, E, D, E, T, E, L, I, N. Edhe kur e qeni letrën këtë, te letra e spektatorit, Krali Detelin. Edhe që ky është triku letrat e shqipërisë. Që ke për shpjegimin e kësaj jave, për trikun letrat e kurdisura, po shpresoj se ju ka pëlqy, edhe nëse doni me pa hala video, bëjni like faqen Mëso Magji në Facebook, edhe bëjni subscribe këtë kanal faqes Mëso Magji. Kryni këtu edhe shihemi dhe një javën tjetër me trika edhe shpjegime të reja.